Përshëndetje të nderuar teleshikues. Në vijim të ciklit të emisioneve që i kushtohen edukimit fëmijëve, sot do ndalemi tek rëndësia që ka ky edukim në përgjithësi. Kjo është në një farë mënyrë pse është e rëndësishme, po ta ndërtojmë këtë pyetje, është një pyetje retorike, s'diskutohet dhe askush nuk e diskuton që është i rëndësishëm edukimi i fëmijës, por ne do ta detajojmë këtë rëndësi. Si gjithmonë jemi me hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Pra, edukimi i fëmisë. Besoj që sot është imperativ më tepër se sa kur edukimi i fëmisë, duke parë dhe krizat e shumta të jetës sociale dhe shoqërore. Dhe realiteti na jep përgjigjen pse është i rëndësishëm ky edukim. Por ju, hoxhë nderuar, nëse ne mundeni të na jepni në mënyrë më të detajuar parë në kontekstin islam. Pra, sa rëndësi i jep islami edukimit të fëmijëve? Është shumë e drejtë, domethënë jetojmë në një kohë të vështirë, një kohë që njerëzit kanë shumë nevojë për edukim. Flitet shumë për edukimin, mirëpo realisht, domethënë ose nuk e gjejmë atë, domethënë si diçka normale të jetës që zhvillohet normalisht me zhvillimin e njeriu. Feja islame në përgjithësi, përpara se të ndalemi tek edukimi i fëmijës, e ka parë edukimin dhe, si më thon, atë që quhet normativat e moralit ose zhvillimi etik i njeriu si një pjesë e rëndësishme e islamit. Kur flasim për islamin, nuk kupton dogmën, nuk kupton adhurimin, nuk kupton marrëdhëniet ndërnjerëzore dhe nuk kupton etikën, kodin etik. Pra kemi një pjesë të rëndësishme të islamit që quhet kodi etik i muslimanit. Për këtë arsye i madhi Zot, domethënë, e lavdron Muhamedit (sallallahu alajhi wasallam) për moralin e tij, për sjelljen e tij, për butësinë e tij, për edukatën e tij, për komunikimin e tij të mirë me njerëzit e kështu me radhë. Për këtë arsye edhe vet ai porositë gjithmonë që më pranë meje ditën e gjykimit do të jetë ai që është më i sjellshëm, njeriu që do të jetë më afër Zotit është ai që është më i sjellshëm dhe më i edukuar. Të gjitha këto domethënë janë orientime të fesë se njeriu duhet të përsoset në sjelljen e tij dhe në edukatën e tij. Pasi se çfarë beson ti si musliman, kjo është pjesë e jotja. Njerëzit nuk e lexojnë dot se çfarë lexon, çfarë beson ti brenda teje. Njerëzit tek ti formimin tënd, edukatën formimin tënd, edukimin tënd. Pra komshiu prej teje do një komshi të mirë, nuk i intereson se çfarë beson ti. Kolegu i punës kërkon prej teje një koleg korrekt në punë, pavarësisht se kush mund të jetë ti dhe çfarë beson ti. I mbaruri tek ti kërkon një e pror i cili është normat e duhura të një jete normale kështu me radhë. Pra edukata është si ambasador po i themi kështu. Absolutisht, domethënë për këtë arsye, jo, edhe në fe domethënë është kushtuar shumë rëndësi. I thanom o i dërguar i Zotit në një rast, o i dërguar i Zotit, kush është ajo gjë që më shumë të njerëzit ka për të futur në xhenet? Tha për kushtimin ndaj Zotit dhe sjellja e mirë. Pra është shumë e rëndësishme domethënë në Islam. Për këtë arsye edhe Islami i ka kushtuar rëndësi, e ka bërë pjesë të fesë, e ka përfshirë në Kur'an, e ka përfshirë në traditën profetike, janë me dhjetra dhe me qindra porositë profetike cilat e trajtojnë Islamin, domethënë si një normativ etike, ashtu siç është adhurim. Për shembull rasti i namazit, s'është namaz ai namaz që nuk e ndalon njeriu nga gjërat e shëmtuara dhe të fligjura. Në rastin e agjërimit, nuk është agjërimi thjesht që ti të ndalosh nga ngrëna dhe e pira. Pa agjërim është të vetë përmbahesh, agjërim është mos flasësh fjalë të fliqura. Ai njëri që nuk lën mashtrimin, që nuk lën gënjeshtrën, që nuk lën shpifjen, s'ka nevojë Zoti që të lër ushqimin, të lër të ngrënë dhe të pinë. Gjitha këto do të thonë konsistent faktin se përsosja e njeriut në besim nën kupton të përsosin e tij në edukatë, në sjellje dhe në etikë. Për këtë arsye edhe do të thonë për të futur tek pjesa jonë, do të thonë një edukim i mirë në radhë parë i prindërve në Islam. Një kuptim i mirë i islamit, që islami nuk është thjesht të rregullosh punën me Zotin. Jo, të rregullosh punën me Zotin, po edhe të rregullosh punën me njerëzit, dish të komunikosh me njerëzit, kështu me radhë. Kështu që një prind i mirë, i cili ai në radhë parë është veti edukuar mirë, domethënë është gjysma e punës me fëmijën e tij, sepse domethënë edukimi kryesor i fëmisë fillon me prindin e tij. Nëse prindi i thot fëmisë mos gënje, dhe ai kur flet në telefon i thot diçka që fëmia është koshient që babai po e gënjen, thuaj sa dush fëmis që mos gënje, ti i ke thënë që nuk ka problem me fjalë. Në momentin që fëmia shef tek mamaja ose tek babai diçka që është kundër asaj që i thot, do të thot se është promotori kryesor i mos edukimit të fëmis.
Për këtë arsye them që çështja më e rëndësishme në edukimin e fëmijës është edukimi i vetë prindit në fe dhe në besim, pra që ta ndjejë Zotin, që të jetë i mirë me njerëzit, që të jetë i dobishëm për njerëzit e kështu me radhë. Në momentin që fëmia do të rritet duke parë këtë model tek babai i tij, absolutisht ky do të jetë një fëmijë shembullor në jetë. Për shembull, përfitoron një fëmijë i cili e sheh babain e tij, i cili ishte pris i gjithë muslimanëve, që përdorte dy kandila. Një kandil ishte kandili i qeverisë, që po, kur ishte për punë të qeverisë, dhe kur përdorte për punë të vetat të shtëpisë, ndiste kandilin tjetër. Tanë çfarë kushtonte atij të përdorte të njëjtin kandil? Jo, ideja është se kemi një Zot i cili na sheh. Ky fëmijë që e sheh babain që e trajton pronën publike dhe pronën private dhe bën një ndarje kaq perfekte, domethënë si do të rritet? Ndryshe nga një fëmijë i cili baba kur vjen në pushtet, baba ose nëna kur vjen në pushtet, mundohet të shfrytëzojë maksimumin e mundshëm duke u kthyer në një përbindësh. Shumë e qartë. Pra ideja është domethënë edukimi fillon në radhë parë me prindin vet. Ai duhet të jetë i edukuar, ai duhet ta ndjejë Zotin, ai duhet të jetë në normativat e Islamit, sepse përndryshe ky prind është i dështuar në edukimin e fëmijëve të tij. Sepse edhe në debatin e sotëm që bëhet, sidomos kur bëhet kur në fokus është kriminaliteti, gjithçka përqendrohet tek aspekti i rendit, pra i policisë në parandalimin, në azgjësimin e kriminalitetit dhe shumë pak trajtohet terreni ku është gatuar ky. Ne merremi me pasoja dhe nuk merremi me shkaqet e terreni. Pra çfarë edukate, çfarë formimi ka marrë, ç' komunikim ka pas me prindrit, çfarë ka marrë nga prindi. Absolutisht. Është rasti për shembull i një video të disa të rinjve, të cilët u publikua video, të cilët rrahën vodhën grabitë një pikë karburanti. Një pikë karburanti dhe pyetja më e thjeshtë është këta prindër në këtë orë ora 1 e natës, 2 e natës, a ishte. Çfarë mendonin? Ku i kanë fëmijët? Është një pyetje dhe një kuriozitet që e bën çdo njeri dhe i ngret një pikë pyetje. Çka ka menduar e prind? Në këtë orë ku është fëmia? E ka konsideruar diçka normale që s'është në shtëpi? Mirë s'është në shtëpi, po ku është? Ku mund të jetë njeriu në atë orë? Në përgjithësi, jo, kjo është sëmundje shoqërore që në përgjithësi njerëzit, edhe sëmundje njerëzore në përgjithësi, që njerëzit merren me pasojën dhe nuk merren me shkakun, domethënë. Nëse ka sot kriminalitet, nëse ka probleme, nëse ka drogë, nëse ka alkool, faktikisht kjo është pasoja, është diçka që ne kemi gatuar. Dhe është nga familja. Absolut, sepse po të ishte familja në radhë parë dhe shoqëria e kujdesshme, nuk do të vinin këta njerëz ose nuk do të kishim këtë lloj rinie kaq të shtuar kështu me radhë. Kështu që unë mendoj, domethënë baza kryesore është edukimi i prindërve në Islam dhe në besim. Dhe në momentin që ata edukohen në Islam dhe në besim, atëherë kemi bërë punën më të rëndësishme për edukimin e fëmijëve. Sepse ju mendoni që besimi është një referencë mjaft e drejtë dhe shumë e plotë në këtë aspekt për dhënë një edukim të duhur. Unë mendoj se po, sepse domethënë edukimi ka edhe atë anën shpirtërore që ndoshta njeriu nuk e gjen tek normativat e tjera në jetë. Do të thonë besimi është aq i gjerë, por këtë arsye thash edhe në fillim, do të thonë ke dogmën, ke adhurimin, po ke edhe kodin etik që është pjesë e fesë, që do të thotë për shembull, respekti ndaj prindërve është pjesë e fesë, sjellja mirë me komshin është pjesë e fesë, ti je besnik ose të mbash fjalën është pjesë e fesë, është e njëkohësisht edhe pjesë e fesë. Do të thonë i jep një ngjyrim krejtësisht edhe shpirtëror, sepse njeriu edhe pas fen, mund të rritet besnik, mund të jetë njëri i besës, mund të jetë okay, ndodh. Po ndodh në përgjithësi apo në raste të rrada? Kjo është pyetja e parë dhe pyetja e dytë. Një njeri që e bën këtë sepse thjesht kështu e kërkon në jeta apo një njeri që e bën këtë se kështu e don edhe Zoti? Unë mendoj se njëri i cili e ushqen, do të thonë sjelljen, edukatën, normativat në jetë, si më thon kodin moral të jetës, e mvesh edhe me anën shpirtërore që Zoti kënaqet kur unë buzqesh, Zoti kënaqet kur unë bëj mirë, Zoti, pa unë po kënaq Zotin njëkohësisht është shumë më mirë dhe unë mendoj se ka më shumë efekt sesa dikush që e bën se është orari, duhet të buzqesh sepse duhet mbaj klientelën për shembull. Ka dhe aspekte të tjera që sot diskutohet në disa rrethe shoqërore që dikur në një regjim që e kemi lënë pas ka vite, ka qenë ajo lënda edukatës morale. Edukatës shoqërore. Praktikisht ato janë dhe norma islame, po ti marrim shumë, ne nuk mund ta themi me siguri që
janë huazuar nga... Por ato je, sepse janë pjesë normale të natyrës njerëzore, respektin ndaj prindit, respektin nga më të moshuarit, komunikimi, përshëndetja, ndihma ndaj tyre, të cilat jepeshin mënyrë të ilustruar si me lirimin e vendit në urban, me kalimin e vijave të bardha, ndihmesën në trajsat e ushqimeve. Pra, e ka një vlerë sido që tjetë, e ka një vlerë tjerë zakonshme dhe sot, gjithë, si që e thash dhe në fillim të ciklit të emisioneve, gjithçka është fokusuar më tepër tek arsimimi, vjetra kjo diferencë dhe më pak se nga edukimi? Po, absolutisht, do të thonë, sa më mend duket edhe në emisionin e parë, tham që shqiptarët janë shumë prirur të kushtojnë shumë rëndësi arsimimit, të japin gjithçka për arsimimin, ndërkohë që unë mendoj se është pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit të fëmijës tyre dhe edukimit tyre, dhe më thënë. Nuk do të harem, dhe më thënë, asë njëherë faktin që nëse një jetë, ose nëse jeta na përballë me rastet tila çuditshme, si që ishte rastet që ti përmende, unë mendoj, dhe më thënë, se është e gabuar që të ndalemi të kërasti thjeshtë. Duhet menduar shumë thellë, këta njerëz çfarë i çoi deri në këtë pikë. Dhe unë mendoj, domethënë, mungesa e një edukimi fetar, mungesa e një lloj ndjesie për njeriu që prit se është një Zot që të shëh, e çon njeriu shumë lehtë në sjellje të tilla, sepse i shoh gjëra shumë thjesht, shumë me interes. Llogarit për shembull, ti një jetë kesh një mjek i cili friksohet Zotit. Të kesh një pedagog në universitet që i friksohet Zotit, pra që beson Zotin, që i friksohet Zotit. Normalisht që jeta e ti, sjellja e ti, komunikimi i ti, mënyra se si trajton studentët apo pacientët, është krejt tjetër nga një tjetër i cili e ka punë, e ka profesion, dhe me mbarimin e profesionit të kthehet në jetën e ti normale, të shturë, të dëgjon. Po, e drejtë, kjo diferencë po shikohet dhe në dy sistemet, në atë që lam dhe në këtë që jemi, që sigurisht atëherë nuk ishte korrupsion në një mënyrë, sepse ishte sistemi i tillë, ishte frika nga diktatura. Ndërsa sot, me shturjen e kësaj, pra normativat morale kanë rëm, po thuese. Dhe ju mendoni që një normativ morale, shumë e lartë se sa kjo, e cila nuk ka të bëjë me diktatin, po ka të bëjë me një referencë shumë shpirtërore. Që është ndjesia për Zotin, njeriu që i referohet është më me bazë dhe pa kushtëzuar nga rethanat. Njeriu që i referohet një libri të shenjtë. Po. Dhe dalim këtu po. Do të gjej aty, domethën mos i mendje madh, mos i kthe faqen tjetrit, domethën fytyrën tjetrit kur flet, i qet, fal, tolero, i mëshirshëm. Ai kupton që prit se domethën është prej Zotit kjo punë, njëri i cili jeton me jetën e profetit Muhammed Aleyhissalatu Wassalam, i cili ka qenë shumë i sjellshëm, shumë i komunikuarshëm, në një moment i derdhin mbeturinat në derën e tij, ai thjesht e pastronte, në një moment tjetër po falej dhe i sollën ose i vunë mbi kokë, domethënë kur në momentin kur ishte në sejdë, i vunë mbi kokë ato, si më thënë, të brendshmet e deves, thjesht i largoi. Në një moment tjetër kur i than çfarë do të bësh ti me ne, kishin luftuar gjithë jetën, tha jeni të falur gjithë. Njëri i cili është pranë sjelljeve të tilla profetike, normalisht e merr mesazhin shumë të qartë, ose rasti i beduinit i cili u fut në xhami dhe urinoi brenda në xhami, njerëzit u bën namë, profeti i lartë e nisi, le ta mbaroj. Pa të gjitha këto, domethënë, japin besimtarët atë që dëgjoj, një musliman i mirë është dhe shumë i sjellshëm, shumë i komunikueshëm dhe shumë mirë kuptues. Që ta kuptojë njerëzit, sepse xhamia për cilën bëhet fjalë nuk kanë qenë si këto xhamit që janë sot, jo, që janë shumë komode, ëh, mos keq kuptohet. Kanë qenë ideja është domethënë çfarë ndodhi, si e pritën njerëzit dhe si reagoi profeti. Nuk ketë përshtypje sikur janë si xhamit e sot, me edhe është e paperceptueshme të kryesh një akt të tillë. Absolutisht. Ja, normalisht bëhet fjalë për një xhami e cila ishte mbuluar me dega hurme, për një xhami e cila thjesht kishte një mur me balt, domethënë brenda ishin dega hurme dhe e veshur me balt, edhe ai robi pa ai tipi me fjalë, pa diçka kështu, tha që e kanë në stall apo që e kanë diçka, edhe u fut atje domethënë. Pavarësisht sa ne nga fundi i xhamisë i bie ishte fillimi i xhamisë, kishte njerëz duke u fal, ai mendoi se është diçka kështu. Por ideja është domethënë tek reagimi i profetit Alayhis salam, mënyra se si ai e trajtoi, e kuroi problemin, gjë që një besimtar i cili është
vazhdimisht i lidhur me librin e Zotit, vazhdimisht i lidhur me traditën profetike, normalisht që kjo do të bëjë që kjo të reflektojë një dhe të reziston një presionit të jashtëzakonshëm që ka sot shoqëria ku nga të gjitha anët pothuajse vin mesazhe që nuk kanë edukimin në thelbin e tyre. Mund të marrim kineman, po diskutoj një film i DiCaprios së fundi dhe kapa një bisedë midis disa emrave publik ku njëri prej tyre ishte shumë kurajoz, të gjithë me vlerësime shumë të mëdha. Tha që fabul në fund. Kush ishte fabula? Pra çfarë mëson njeriu nga një vepër artistike? Sepse njeriu diku do ta marrë një mesazh dhe sigurisht kur bëhet fjalë për mesazh, bëhet fjalë për një mesazh të mirë, që të bëhet ketë dobi tek njerëzit apo jo. Ju e keni vënë për shembull këtë që përgjithsisht në produktin mediatik, në produktin e përgjithshëm, në fund nuk ka një mesazh. Më shumë i kushtohet rëndësi showit, më shumë i kushtohet rëndësi gjërave që të jenë sa më bombastike, sa më tërheqëse, që të jetë lajmi sa më i shitur apo gazeta sa më e shitur, dhe shumë pak domethënë kushtohet rëndësi pikërisht edukimit. Dhe kjo normalisht do të jetë sfida e kohës. Kjo do të ndikojë domethënë në momentin që ti gjëja e parë kur hap një televizion domethënë gjen kronikën e Zeis me detaje, hap një gazetë si e vrau, tani çfarë po edukon tek njerëzit? Çfarë po i thurin nis, po i mëson një metodë? Po, sepse kemi atë subkonsciencën, atë, do të thonë njeriu ndoshta e shet diçka si të gabuar, mirë po merr një orientim që në moment të caktuar e vën në jetë, domethënë. Pra ndërkohë që do ishte më mirë informacioni për atë që si ka ndodhur i shkurt dhe të gjithë detajet tjera të ishin të fokusuara tek ajo problematika sepse erdhi deri në këtë moment dhe çfarë është për të përmirësuar. Edhe unë mendoj domethënë se tek raporti i edukimit të fëmijëve janë shumë gjëra që duhen parë më herët. Pra nëse shohim fëmijë që bëjnë krime, nëse shohim fëmijë që bëjnë probleme të mëdha në jetë, domethënë kush është, çfarë ka çuar këta njerëz? Okej, ne e përmendëm diçka, mos edukimi fetar. Mund të jetë kjo një pikë. Mund të ketë edhe pika të tjera, siç mund të jetë divorci i prindër, për domethënë një divorc në familje, edhe probleme të tjera të cilat çojnë faktikisht në prishjen e brezit ose në mungesën e një edukate fetare dhe besimit tek brezi që po rritet. Mirë, ne po e japim në mënyrë të detajuar se sa i rëndësishëm është ky edukim, pasojat e një çedukimi, po themi, dhe cilat i mund të jenë ato baza të mira për një edukim të shëndetshëm të fëmijës. Prap duke bërë një duke trajtuar një problematik midis dikotomisë arsimimit dhe edukimit. Natyra njerëzore është e shumë llojshme, kështu e ka bërë Zoti me urtësinë e vet. Jo të gjithë do bëhen profesor, doktor, ka për aty njerëzve që nuk është dhënë në një fushë të caktuar që ka të bëjë me nivel të lartë arsimimi, me nivel të lartë dije. Por që na duan njerëz fundi e fundit, tek e fundit. Pra edhe është e tolerueshme kjo. A vlen e njëjta gjë për edukimin? Jo, absolutisht. Pa, dhe duhet të theksuar kjo ndryshueshmëri. Jo të gjithë do të bëhen politikanë, jo të gjithë do të bëhen qeveri, do të kenë poste të rëndësishme, jo të gjithë do të bëhen mjek dhe jo të gjithë do të bëhen pedagog. Mirë po, të gjithë duhet të jenë të sjellshëm dhe të edukuar. Një hidraulik duhet të jetë i sjellshëm dhe i edukuar. Një shitës, ambulant duhet të jetë i sjellshëm dhe i edukuar. Pra nuk ka lidhje, domethënë. Faktikisht un shoh një qasje pozitive deri diku, domethënë tek shoqëria shqiptare që ka edhe domethënë po rritet ndjeshmëria edhe tek kjo pikë. Për shembull, argumente. Shoh për shembull që orientimi i fëmijëve drejt shkollave që kanë dhe orientim fetar në to është shumë më po vjen edhe po rritet. Po, për shembull kemi rastin e kolegjeve. Domethënë fluksi i fëmijëve në kolegj është në normat më të larta për momentin që flasim, ose në rastin e medreseve, gjithashtu e njëta gjë, domethënë. Gjë që tregon se njerëzit pavarësisht besimeve që kanë ose pavarësisht bindjeve, laicitetit, ateizmit që mund të ketë dikush, mirëpo ai e din se aty fëmia është më i sigurt, sepse do të jetë larg shumë problematikave, të cilat fëmia mund t'i hasin në shkollat e tjera, në shoqëritë e tjera që mund ta rrethojnë atë.
leti rëndisim cilat janë këto problematika që në e farë mënyre cënojnë dhe bëjnë të pamundur një edukim të shëndetshëm. Cilat janë problematikat sot më të mpreta sociale në gjykimin tuaj, pra? Ajo që ne ndoshta e prekëm pak më herët ishte mos njohja e fesë nga prindërit dhe unë mendoj se edukimi shpirtëror ka të bëj shumë. Pastaj mund të futemi në detaje, për shembull mund të përmendim divorcin, që mund të jetë, domethënë, një shkak i çorientimit të fëmijës, sidomos kur flitet për divorcin në rastin e Shqipërisë. Sepse divorci ndodh në botë kudo, mirë po nuk prishet rendi i familjeve dhe farefisit, domethënë prindi, babai është babai. Ka mekanizma shoqëror që amortizojnë. Ndërsa në Shqipëri domethënë efekti negativ. Domethënë divorci shkon deri në luftë, ton shkon deri në shkëputje të marrëdhënieve absolutisht. Fëmijës i flitet keq për babën, fëmijës i flitet keq për nënën, pastaj më vonë zbulon se nona pastaj qenë shumë e mirë, po baba e pastaj gënjur, më vonë ai zbulon moshën 18 vjeçare se babai pastaj qenë shumë i mirë, po thjesht e pastaj gënjur. Domethën ndikon shumë negativisht domethën në të ardhmen e fëmisë. Prej problematikave që mund të përmendim domethën është mos shkuarje mirë e prindërve në shtëpi domethën. Domethën në momentin që fëmia nuk sheh dashuri, nuk sheh domethën sjelljen e mirë mes prindërve, koordinim sjelljesh, në momentin që fëmia rritet në një ambient me mallkime, me sharje, gjithmonë përplasje dyrësh, gjithmonë si më thon majn maj shkojnë muhabetet. Kjo normalisht do të ndikojë tek fëmia në edukimin e tij në të ardhmen. S'ka dyshim, domethënë. Për gjërat që mund të përmendim, për shembull është përhapja e drogës në mesin e trinjve, sepse çon shfrenim, çon një lloj mvartje tek ajo e si pasojë ai patjetër duhet gjej atë shumën që duhet ta blejë, si pasojë fillon vjedh, si pasojë fillon mashtron, gënjen e tjerë e tjerë. Mund ta çojë deri në krim. Absolutisht. Mund të përmendim për shembull kohën e lirë. Mos mbushja ashtu siç duhet e kohës lirë tek fëmia, çon gjithashtu në ka një kohë të lirë, ti nuk angazhon me diçka që është e dobishme, qoftë edhe me sport, qoftë edhe me edukim fizik, atëherë fëmia këtë kohë të lirë do të gjejë shoqëri, do të gjejë njerëz, do të futet në internet. Po zbëre durën, patjetër do bësh pa durën. Ju nga provoja juaj si një drejtues fetar ku keni kontakte të jashtëzakonshme me shumë njerëz dhe me shumë fate njerëzore, i keni prekur këto realitete në këto fate njerëzore? Absolut, pra un prandaj dhe e kam thjesht ndoshta të rendiz, domethënë, sepse siç e thatë edhe ju, qenia ime imam, domethënë, një xhami të rëndësishme në Shqipëri, më ka bërë që domethënë përplasem vazhdimisht me rinin, me hallet, me prindrit, me familjet. Kështu që i kam edhe të freskëta, domethënë, prej problemeve të mëdha që un mendoj që është një problem të mëdha sot që ka që ndikon që është shkaku. Fëmijët jo të edukuar është pasoja, shkaku është interneti për shembull, i cili tani është bër kudo, është gjithandej, futet, nuk e ruan askush, nuk e mbikëqyr askush, mund të futet kudo, mund të shohë çdo gjë, domethënë, faktikisht domethënë e largon njëriun nga libri, e largon një fëmin, fal, e largon fëmin nga libri, e largon fëmin nga leximi, e largon fëmin nga aktiviteti jetësor, edukimi fizik, dalja të bëj vrap, çdo gjë e ka aty, si tha Orbir, tha dil jashtë se ka një botë që është e mbushur me babi, tha masil lingun. Masil lingun, i tha babit, më fjalë se nëse ka diçka jashtë, masil ta shoh këtu në kompjuter, domethënë. Prej problemeve, domethënë, ose prej gjëra që mund të prekim është shoqëria e keqe. Prindi mund të jetë shumë i kulturuar, shumë i edukuar, shumë i përkushtuar, Po raportet nga njëherë në momentin që fëmia del jashtë, midis së jashtëmes dhe të brendshme, absolutisht domethënë që ndikon, janë të tilla që ndikon, ndikon shumë negativisht. Unë mendoj domethënë që shoqëria është prindi i dytë, mos themi prindi i parë, domethënë prindi i dytë, sepse duke qenë gjithmonë me ta domethënë, patjetër që do të ndikohet për tyre. Ke parasysh, nëse një gozhd do ta lëmë gjithmonë me magnetin, atë gozhdën për një kohë mund ta përdorësh si magnet, pra fiton vetitë e magnetit. Kështu edhe njeriu natyrën e tij është i tillë që ai ndikohet nga shoqëria, ndikohet nga njerëzit dhe një fëmijë të cilit nuk i kontrollohet shoqëria e tij mund të çojë deri në probleme shumë të mëdha dhe ne hasim një çudi shumë të madh, themi për shkak si ka mundësi që jati këtij është intelektual ose është figurë publike, ndërkohë që fëmia sepse nuk është kushtuar rëndësi dhe nuk është
për zgjedhur shoqëria dhe kjo ka çuar në probleme të tilla, domethënë. A mund të konsiderohet një fat i madh, po nga fatet e mëdha dhe fatet e mira që mund të ketë jeta e një njeriu dhe e kundërta në një fatkeqësi, pikërisht një fëmijë edukuar mirë dhe një fëmijë pa edukuar. Ne kemi në komunikimin ton urban një shprehje shumë kuptiplote, atë që s'ta bën perëndia, ta bën fëmia atë që s'ta bën perëndia, ka mesazhin e vet, sigurisht kjo për efektin ekstrem, të dhimbjes që ofron një rast, pra kur fëmia nuk është ajo që duhet të jetë. Por a vlen vërtet të konsiderohet një fat i madh, një fëmijë i mbar? Absolutisht. Do të thonë nëse ka ndonjë mirësi që përjeton prindi, është të pasur të një fëmijë të mbar. Pra nuk ka rast në jetë që njeriu të dojë dikë që të jetë mbi të, flas në përgjithësi në natyrën njerëzore, siç është rasti i fëmijës. Gjithmonë prindi mundohet që fëmia të jetë më lart, të jetë më mirë, të ketë një jetë më të mirë, të ketë. Kjo është natyra e gjithë secilit, domethënë. Për këtë arsye, në momentin që prindi fillon dhe vjel frutat e këtij fëmie të edukuar, të përkushtuar ndaj Zotit, të përkushtuar ndaj njerëzimit, të përkushtuar ndaj familjes, ky është xheneti i prindit në këtë botë. Pra, parajsën prindi e ka marrë në këtë botë, në momentin që e gjen një frut të tillë. Mirë, po duhet punuar. Duhet punuar, duhet largojmë gjitha shkaqet, të cilat pengojnë një gjë të tillë. Dhe ne mund përmendim shkaqe sa dush, për shembull, mund përmendësh televizorin. Mund përmendësh prej shkaqeve, domethënë, alkoolin. Mund përmendësh, domethënë, se si ndikon ai në domethënë, njeriu fillon dhe i humb ato ekuilibrat të perceptimit duhur gjërave, si pasojë mund të kalojnë në ekstrem. Prej lidhjet jo të mira, lidhjet e hershme, cilat perceptojnë pastaj në sjellje të caktuara, në veprime të caktuara, cilat absolutisht kthehen në dëm të fëmijës në radhë parë, po edhe më pas të familjes, sepse vjen një moment që familja për shkak nuk ja pranon, nuk është koha, çfarë pson fëmia, pson goditje. Problemet që lindin, domethënë, pastaj metodikat e këtij edukimi janë të ndryshme. Kryesore është gjithmonë komunikimi. Besoj që është komunikimi i gjallë. Një prej problemeve dhe shkaqeve që çojnë në mos edukimin e fëmijëve është mungesa e komunikimit mes prindit dhe fëmijës. Që do të thotë, prindi jep disa ultimatume edhe e humb komunikimin sepse ka punën, ka zyrën, ka kudion prej angazhimeve që mund të ketë ai, prej angazhimeve që mund të ketë ëma dhe humbet ai komunikimi. Humbet natyrshmërinë e një lidhje, një raporti midis prindit dhe fëmijës. Në momentin që ti fëmijën e konsideron fëmijë deri kur do ta konsiderosh fëmijë? Është normale që ta konsiderosh fëmijë për shemb le të themi deri në moshën 7 vjeçare e trajton si fëmijë, lozmet si fëmijë. Në momentin që fëmia fillon të futet në shkollë, duhet ngrit pak niveli i komunikimit me të. Duhet ofruar më shumë, duhet po, trajtuar si jo më si fëmijë, edhe si shok, pse jo, domethënë. Po efekti ekonomik